Tiranës dhe ka thënë se nuk ka favorizuar asnjë biznesmen. Si komentoni këto deklarata? Absolutisht. I kanë të gjitha raportet e institucione ndërkombëtare, edhe ligjet i katje, edhe korrupsioni legislativ. Ai jo vetëm që ka favorizuar gjithë klientelën e tij me tendra sekret të trupshëm, qesharak, pa fund, me vlerë maksimale, me listat e caktuara nga vetë Edi Rama, por ai ka bërë ligje për biznesmen. Është ligji fusha, po janë edhe një 78 ligje tjera në parlament, që janë për biznesmen të veçan, që i ka bërë me porosi, si i roba qepës, ka dhe dëshirë të bëtë kështu stilis në tartme. A shua ka bërë ligje, si që kanë dash ata, ata kanë shkruajtur sa duan të fitojnë, edhe ju a ka plëcuar atë dëshirë, bileu ka thënë fitoni qikë më shumë, se sa do një, se s'ka problem se shqiptarët i paguajnë këto, kështu që këto janë faktet të më qarta. Së dy tip se takon në drejtësis, cilës drejtësi, Edi Rama ka 6 muaj, ka 6 vjetë që ka kontrolin e gjithë sistemit të drejtësis, që nga prokuroria, që nga gjukata, gjithë shka tjetër. Kush e beson në këtë vënd, që vetingun nuk e kontrolon Edi Rama. Kush e beson në këtë vënd, që kemi një drejtësi të pavarur. Mi afton shikoni vendimin e fundit për çështjen e kopshit të fëmijëve. Shikoni, se unë i prita vet ata përfaqësuesit aty institucioni parashkollor. Lexoni qëndrimet e palëve, shikoni vendimin dhe do të kuptoni që këtu nuk ka drejtësi, se dhe s'ka se si të ketë drejtësi me Tiranën, drejtësinë do ta vendosi populli i Shqipërisë. Që jemi tek populli i Shqipërisë gjatë gjithë korrikut dhe